Estamos como é que nós, a peça é que a ti equipa, que a ti equipa de Skanderbeut, a equipa que janë krenar gjithë shqiptarët që ka bërë kohët e fundit. Do mendoj që të japë më të mirën për ekipën dhe për tifozët që dim që tifozët janë lojtarin 12 për neve. Po normal, ne jemi lojtar profesional, duhet gjithë kohën ku të shkojmë, duhet të dim që kemi konkurrencë dhe konkurenca do të na bëjë më të fortë. Po të gjithë të dim se ekipi Skënderbeu është një ekip e madhe të këtë ka dëshmu tash edhe në arena ndërkombëtare dhe është një ekip që bën mirë edhe për karrierën time dhe është një ekip evropiane që mund bën edhe në arena ndërkombëtare, ndërsa në kampionatin shqiptar e dim që është një ekip perfekte pa asnjë dilem që gjithmonë ka qenë, siç e dim, në 6 vite 7 sezonat e fundit ka qenë kampion dhe më bën krenar ta veshë këndërisë të Skënderbeut.